së bashku në mbështetje të projektit të gazsjellësit transadriatik TAP. Ky ka qenë thelbi i memorandumit të mirëkuptimit, firmosur të njëjtën në Tiranë nga përfaqësuesit e Shqipërisë, Malit të Zi, Bosnjë-Hercegovinës dhe Kroacisë. Një dokument me rëndësi strategjike rajonale, ky i cili përfshin brenda tij edhe mbështetjen për projektin e gazsjellësit Joniano-Adriatik JAP. Në fjalën e tij, shefi i qeverisë vlerësoi dhe njëherë rëndësinë e projektit TAP, duke vlerësuar jo vetëm një vlerë të shtuar ekonomike, për të ardhmen, por edhe një urë të shkëlqyer bashkëpunimi mes vendeve të rajonit. Rajoni, me dinamizmin e tij, sjell një vlerë të shtuar, një treg të shtuar në hapësirën e furnizimit me gaz të këtij gazsjellës. Ne i kemi inkurajuar nga qëllimi konstruktiv neutral i Komisionit Evropian, Qeverisë Shteteve të Bashkuara dhe Qeverisë Mike të Turqisë. Krahasuar të dy projektet, çdo njëri gjen TAP një projekt qartësisht më fizibël dhe më të avancuar. Ndërkaq, nga ana e tyre të pranishmit e tjerë nga rajoni, theksuan gjithashtu rëndësinë e bashkëpunimit me Shqipërinë në kuadrin e realizimit të projektit TAP. Vendimi përfundimtar për projektin fitues pritet të merret në javët në vazhdim nga konsorciumi Shah Deniz 2 në Azerbajxhan. Zgjedhja do të bëhet mes dy projekteve, TAP, i cili kalon nëpërmjet Shqipërisë, dhe Nabucco është.